Dembulli kryesor i masonerisë në Zanesville të shtetit amerikan Ohio, që qëndronte aty prej 120 vitesh, u shkatrua tërsisht nga një zjarr i papritur më 6 janar. Me gjithë historinë dhe misteret që mbaheshin në 5 katet e tij, prej krijimit në vitin 1902. Autoritetet thanë se nuk kanë përcaktuar ende shkakun e zjarrit, por në shumë evente të ngjashme gjatë vitit 2021, dyshohet si sulm zjarrvënie, i lidhur me teoritë që bëjnë masonerin pjesë një elite të pasur botërore, kërkon dominim ndaj shumicës së zakonshme. Tempulli Mason në Zanesville ishte një nga 6 lozhat e tilla në shtetin e Ohios dhe kishte 2 dhoma ritualesh. Dy ditë më parë u dëgj një lozhë masonike në territorin rus në Kaliningrad, ndërsa ditën e parë të vitit të ri 2022, ra në lozhën kryesore masone në Dublin të Irlandës dhe përmbante mbishkrime kundër vaksinave të COVID-19 dhe dominimit botror.